procedurë penale tek prokurori. Po sa i përket angazhimit të prokurorisë së përgjithshme dhe prokurorive të rretheve. Pra janë të dyja strukturat në task force, por njëra ka subjektet e posaçme. Janë plepa, dy nuk kanë diferencë, janë njësoj, nuk kanë ndryshim. Sa i përket subjekteve të cilat ndjekin në raste të tilla. Unë dua të them qytetarëve shqiptar diçka që është i rëndësishëm për ata që të kuptojnë cila është drejtësia e SPAK-ut. Pra, në vend të bëj detyrën ashtu siç e normon kushtetuta në heshtjen e vet, pra në punën e vet, në rrugën e vet, ka marrë një kaq, do të thënë, vëmendje të tepruar të pa lidhjen, pa asnjë rezultat konkret, ne thjesht na faturojnë gjoba, por shikoni kush është jo nga pikpamja ligjore, tani nga pikpamja politike. Në rast se elita e vjetër politike nuk ndëshkohet në këto zgjedhje, pra edhe me krimet zgjedhore, që është pjesë e kësaj gjëje, i bien edhe legjitimohen zgjedhjet e 2025-ën pak a shumë në raportet e 2021-shit, pra të zgjedhjeve të asaj kohe, është e kot për ata të cilët i kanë bërë lavaz SPAK-ut si klasë së re politike, e cila thot jemi dakord me SPAK-un, kur ndërkohë këto arrestime si për krime zgjedhore janë statistikore, edhe për arrestime të korrupsionit janë statistikore. Prandaj unë do jem shumë i vëmendshëm në datën 11 maj dhe 12 dhe 13 maj të shikoj qytetarët shqiptar i pëlqen ndjekja penale, pra për korrupsionin në zgjedhje, për korrupsion në tërësi, apo do të aprovojnë qartazi këtë klasë politike në tërësinë e saj duke heshtur ndaj çdo korrupsion dhe duke aprovuar pozicionet e tyre kyçe në politikën shqiptare. Kjo është betejë dhe jo statistikat të cilët sillen thjeshta për referencë për të bërë lavazhierë disa individë të cilët e kanë bërë lavazhierë. Sapo e kundërshtuat veten si apolitik në nisje të bisedës. Dua të përcjell një mesazh të fundit, është në fakt një njoftim që vjen nga struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK gjatë ditës së zgjedhjeve, nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 19 kur mbyllet edhe procesi i votimit, do të vërë në dispozicion të qytetarëve numrin e gjelbër 0800 0405. Pra, për te angazhimit prej kohës tashmë për parandalimin e krimeve zgjedhore, edhe ditën e zgjedhjeve në 11 maj, SPAK ka vënë në dispozicion të qytetarëve një numër të posaçëm, numrin e gjelbër që unë sapo e përcolla, do ta përcjell në fakt edhe një herë sepse është shumë e rëndësishme për të denoncuar çdo shkelje, çdo presion apo çdo kërcënim që mund të bëhet përpjekje për intimidim të votuesve pikërisht në 11 maj. 0800 0405, pa diskutim do të afishohet edhe do të jetë edhe në websajtet zyrtare pikërisht të strukturave të cilat janë të angazhuara për krimet zgjedhore, për ndalimin e tyre, edhe janë pjesë tashme e task forces. Ndërkohë, avokat, në lidhje sërish me krimet zgjedhore, ju shprehet skeptik, dyshues për ecurinë e deri tanishme. Si mendoni se do të paraqiten palët politike? Ne tashmë është kthyer thuajse në traditë që pala që humbet nuk e pranon rezultatin si humbës, por nga ana tjetër thekson se është një proces i manipuluar, madje pavarësisht se kryetarët e kanë të parashikuar në statutet e dorëheqjen, nuk japin as dorëheqjen duke përdorur pikërisht këtë klauzol, këtë pretendim të tyre, këtë alibi. Do të kemi një proces të pranuar të 11 majit, më pak të kontestuar se herët e tjera ndoshta? Kur të njohim në gjuhën tonë politikën fjalinë meritokraci dhe nuk do ta kemi thjesht si një simbol të fjalisë tonë në gjuhën shqipe, por do ta kemi dhe në praktik si brenda partive politike ashtu edhe në aspektin politik në zgjedhje dhe gjithmonë duke i nënshtruar kushtetutës, duke u bazuar të një sistem zgjedhjesh të lira e të barabarta, këtu nënkuptohet fjalia meritokraci. Palët politike çfarë thënë? Thënë zgjedhje të lira e të ndershme. Kur kuptohet fjalia e ndershme, fjalia kundër e ndershme e pandershme, që nënkupton qartazi që klasa jonë politike gjithmonë ka luajtur në mënyrë të pandershme. Do thotë në mënyra të tilla, të cilët secili prej tyre në momentin e duhur parashikojnë ose japin një mendim për të kundërshtuar një rezultat të mundshëm. Prandaj unë e mendoj qartazi dhe them tek qytetarët shqiptar që në mungesën e një meritokracie të drejtë si në anën teorike ashtu edhe në praktike mund të dëgjojmë gjithçka pas 11 majit.
Ndërkohë, qytetarët mendoni se do të jenë bashkëpunues votuesit tashmë edhe me këtë numër të vënë në dispozicion posaçërisht ditën e zgjedhjeve? Unë mendoj se qytetarët në rast se nuk kanë frikë, do shkojnë të votojnë vetë dhe të ndëshkojnë me votën e tyre gjithmonë të vlefshme. Më lejoni të them që vota e pavlefshme nuk ka asnjë lidhje me revoltën tuaj, por vota e vlefshme e cila ndëshkon palët politike në mënyrën e vet që qytetari të votojë një subjekt garues për të dhënë mesazhin e prezencës në zgjedhje. Sepse dëgjoj shpesh herë do shkoj të votoj në mënyrë që të shpallet e pavlefshme. Nuk ka asnjë ndikim kjo gjë në rezultatin përfundimtar. Qytetarët shqiptar duhet kuptojnë që tregon mungesë besimi, mungesë shprese për të ardhmen nëse janë në një situatë të tillë. Jo, sepse në aspektin ligjor ajo vot nuk merret parasysh. Pa diskutim, nuk merret parasysh, por ndoshta nuk e gjejnë veten me asnjë prej palëve politike. Absolutisht nuk është zgjidhja më e mirë. Po nuk është zgjidhja më e mirë, por ajo që unë them nga ana ligjore që ne jemi qytetarë dhe votojmë nga ana partijake, por do të votojmë nga ana ligjore sepse statistika dhe ajo çfarë themi rezultati i zgjedhjeve prodhohet nga kodi zgjedhor që është i normuar nga dy palët kryesore. Por ajo çfarë unë dua të them te qytetarët, nuk keni nevojë të merreni me një person i cili do të vijë rojtari juaj për të ruajtur votën tuaj, dhe kjo fjalia tjetër që unë dëgjoj këto ditë që unë punoj dhe jam me presion sepse do më hiqet buka e gojës, nuk mund ta pranoj dot unë si qytetar, sepse në rast se ty të hiqet buka e gojës, do thotë që ti ke qenë në presion, je nënshtruar, je bër palmë atë të cilën e ke sot punëdhënës dhe e ke legjitimuar atë që të bëjë gjithçka për ty. Në rast se ti nuk revoltohesh dhe nuk ndryshon qasje ndaj partisë ku është ai, atëherë ti do jesh gjithmonë i skllavëruar dhe gjithmonë në presion. Prandaj të marrësh telefon një institucion i cili normalisht do të dalë emri jot që do të bësh kallëzimin, edhe sikur thot Spaku që është standardeve të larta, nuk të del emri, ka partia sinjalizime të tjera të cilët dalin dhe emrat edhe dalin të gjitha. Këtu dolën gjithë të dhënat tona dhe Spaku shkoi kapi gazetar dhe nuk kapi vendin e burimit aty ku kishin dalë gjërat. Pra, jo aty ku u publikuan dhe u desh gjykata europiane të drejtat e njeriut i thoshte Spakut, kujdes se nuk jeni organi partisë. Prandaj, duke konkluduar, për mua nuk ka rëndësi a bën kallëzime, po për mua ka rëndësi a vepron prokuroria dhe për mua qytetarët a shkojnë në kutinë e votimit dhe të ndëshkojnë klasën politike. Sepse nuk mundet në datën 12 maj të pranojmë faktin që jo nuk jetohet në Shqipëri sepse është keq, po nuk e ndryshove, po nuk dhe një mesazh te klasa politike që unë dua të ndryshoj. Ndryshimi nuk vjen nga Bashkimi Evropian as nga Amerika. Ne bëjmë ndryshimin. Në rast se ne nuk duam të ndryshojmë, patjetër, ai tjetri do bëj korrupsion, ai tjetri do shkojë të bëj servilin te partia, ai tjetri do bëj prokurorin pra atashuar pranë partisë në pushtet. Pra, të gjithë do jemi duke luajtur një teatër, në fund fare fatura, se këtu është të gjithë mendojnë çfarë është kjo faturë. Fatura po vjen avash dhe